Ame. Alo. Ame ma. Ame. Ça po bën? Ça bëra? Hiç mirë. Hiç. Ça bëre ti? Eh, rritet e mirë. Dëgjo. Ëm Më bën një telefonatë tani, edhe më thanë që më propozuan që të futesha prap në Big Brother. Komit? Big Brother. Te Big Brother i ri që vjen, të futem prap. Oh, po që do ti me goce? A u fute i herë ti? Po ta provoj edhe një herë tjetër. Si thu ti? Pse, kështu s'ke punë ti? Ti ke gjithë ato punë për të bërë. Ai të ngeli ty prap. U fute i herë, u knaqe, atë që deshe e more. Po mbase ri, mbase ri më shumë kësaj here. Po pse me këtë punë do bësh ti, këtë herë, atë herë? Po ik, ik o goca. Po i ka ka na doli ky muhabet ama pash zotin. Po ku di unë, ku di unë se i ka shku mendja kështu, ndoshta nga që nuk më njohën mjaftueshëm, nuk ndënja ah. mjaftueshëm. Aha, po mirë me hy, bëj ça dush vetë. Ti ma e, ti ma e po kenë. Tani, unë një herë ta dhash, dy herë, e di vetë. O, mami, zë shaka, ma. Bravo, bravo, bravo. Përshëndete, mami shumë Egi. Një prilli këtë? Jo, s'është një prilli. Është Shëndriti. O, e përshëndesim shumë, shumë, mami. Egi. Fala, këtë fala. Fala, dhe nga ne, bravo për suportin. Egi, e ke fitu zarfin e artë, mundesh me hapë. Më suportoj, më suportoj. Shtove, tash kur thirr burri të kallzoj. Ja hapën telefonin.